أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نسألك اللهم علما نافعا وقلبا خاشعا ورزقا واسعا ولسانا ذاكرا وشفاء من كل داء وحفظا لكتابك يا أرحم الراحمين اللهم استر عيوبنا واستر نساءنا واستر أعراضنا واستر عوراتنا وارحمنا وارحم موتانا واحفظنا واحفظ أحيانا واشفنا واشف مرضانا ومرضى المسلمين في مشارق الأرض ومغاربها أسكن اللهم موتى المسلمين فسيح جناتك يا رب العالمين أما بعد فالله تبارك وتعالى يقول قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم إنك حميد مجيد تنظروا جماعة الله جل جلاله وجل شأنه në ajetin për të cilin kemi sot bisedojmë këtë ders gjumua në ajetin numrin 11 suratul Mujadala thot qul hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun thuaj o i nderuar thuaj o i respektuar Muhammed thuaj ummetit tan a janë të barabartë ata që din dhe ata që nuk din e me këta hapmi temën tonë në realitet vazhdimin e temës tonë për të cilën mendojmë se jemi në gjumon e tretë hel bimana ma kul ma yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun thuaj se nuk janë të barabartë ata që janë të arsimuar dhe ata që nuk janë këtë tjetë baza e dersit sodit kja ajet në këtë sure dhe njëherë për e cekin ajetin 11 suratul Mujadala në diallat që kaluan prej fjalëve që i folëm ishte ajo se jo vetëm leximi ishte kusht për me ditë jo vetëm ulja në bank para njerëzve që na mësojnë ishte kusht për me ditë po pas qerave po dashke me përdorë dhe një gjo në përmet të cilës nëse Allahu Jalla Jalaluhu prej neve kabul e ban nëse Allahu Jalla Jalaluhu prej neve e pranon tham i përmenem natë disa gjana të cilët e kishin emnin perde a ato Allahu Jalla Jalaluhu si doje me ngrit në përmet kësa i lutje të cilën na ka mësu a i vetë në Kurani Kerim qish me bo po i largon ka Allahu Jalla Jalaluhu për e ban këtë mundën me ditë madhe ate që nuk e dim ka thonë wa kur rabbi zidni ilma thuj zot ma shto diturien thuj zot ma shto diturien si vend deri te ajo që ti dish ma shumë vetëm se e lut njeri din si pas materialistave ashtë sa lezon po si mundet me ardhë deri te ajo që ti dish ma shumë se sa ki lezu një bujk kur shkon vesht këta kemi tash parasive do ta shofim mas disa ditën për në praktik një bujk i cili i qetë kokrat e veta në arën këtë veshtën e si ven i mshon arëznet vlaq me smrami edhe i ka qitë ato kokrat e veta sa e dinaj sa duhet me qitë me smrami kur ka mbilën skejnë e arës edhe del për munis shpi ka ngarku mjetët e veta për shpi munis shka thot e kam fjallën për ato shka janë musliman shka thot o zot shtoje e që tash pra asa qëtë ki aq merë në mot a ma tepër që ketë ma tepër kush e ka lujt që ketë rola thu qka ka lidhje bujku me këta i ka qitë po thomun e thjesht ka të narqe i ka qitë vët shnik far sa ka kor i ka kor 200 e kush e ka lujt rolin e shtimit këto kush është angazhu për me marë kima tepër Allahu Jalla Jalaluhu wa Jalla Sha'nuh pra ne ka porosit
Ate që e keni lezu, ate që i keni nejt mbi ta me orë, më në fund kur ta mbyllni Kurani Kerimin, hadisin e pejgamberit, librin e matematikës, librin e fizikës, kimien, biologjien, shka do qoftë kur ta mbyllni thuj Zot, ose kur të filloni mashto diturien. Se Allahu Gjelle Gjelaluhu është ai i cili në largon perdët të cilët janë pengesa më e madhe e jonja për mos me ardhur të një gjë me ditë, në ngrenë Allahu në mënyrën ai që din në mëson gjanat të cilët nuk i kemi ditë. Ka thonë, wattaqullah wa yuallimukumullah. Kushti tjetër për me ditë i joni është me i bërë disa gjana veç lutjes. O Allah i jonë ma shto diturien, kjo ka një lutje prej lutjeve. Janë disa kushte tjera. Ka thonë, wattaqullah, frigon ju Allahu Gjelle Gjelaluhu wa Gjelle Shanuh, wa yuallimukumullah. Atëherë, unë ju mësoj, ka thonë Zoti Gjelle Gjelaluhu wa Gjelle Shanuh. Shka do me thonë kja ajet, unë ju mësoj thronte, në këtë gjumua vetëm një gjohë do të ateki. Shka do të thotë, unë ju mësoj si të të mëni muë. Ajo do të thotë se atë gjohë që do të lezoni, do t'ja u bajt mundur me majt men për gjithmonë. Numër 1, do t'ja u bajt mundur me majt men për gjithmonë. Do t'ja vlargoj harresën, e cila është belaja, insekti, bacili, mikrobi, kanceri ma i madhi diturijës. Harresa është mikrobi ma i madhi diturijës. A këtë cilësi njeri ju e ka? Ska njeri shka kjo këta e ka mongut. E në qovë se dituria përzijet me haram. Në qovë se dituria përzijet me haram, unë për shembul shkoj me u bo hoqë, ti shkon me u bo mjek, a i shkon me u bo inxinjer, njëri shkon me u bo seizmolog, njëri shkon me u bo metrolog. Kejt këto diturien, shkencën që mësojnë me haram e përzin. Selam Kurani Kerimi, se prej kësaj shkence, prej kësaj metode mësimi, shumë pak hajrë ka populli. Shumë pak hajrë ka në radhat e miletit, për shkak se është përzi me haram. Me haram, kush është prezent? Me haram, i pari i let i diturijës, prezent është harresa. Zati për djetarët, nuk duhet qëtër problem me ju qitë për para. Djetarëve nuk duhet që tërsen me ju qitë për para. Veç harroje, edhe ma shumë nuk duhet. Ate që i kimësu harroje, i letë matë malë për tije nuk ka mo. Gjemati, populli, populata, muslimanët, në kohën e fundit të ndëgjojmë nase, thojnë kështu për shembol. Hoqë, qka pëthoni ju, kejtë po e dim sa është e vërtet. Qka pëthoni ju, nuk kemi vela mundësi me mohu për shkak se është fjallë Allahut edhe në ta kemi besim. Mirë për një problem në ka ndodhë. Qka ka ndodhë? Në ka ndodhë një problem që në këtë vesh po hin, e në këtë vesh po del. Jo bura, kjo nuk ka e vërtet. Nuk ka të hin këtë vesh e nuk ka të dalë, se me hin këtë vesh e me dalë në këton, jetë dishka në ta. Si cili ujsh ka kalu në për një en, ka me jetë dishka në ta. Si cila turbullin ka kalu, kalon tragjet e veta. Si cili shi ka kalu e kalon tragjet e veta. Qka ka kjo po hi këton, po del këton, s'po jetë kur gjo. Po jo, është problemi se në njën në vesh sa është të hi. Se fjala po hin këtë vesh, po del në vesh, është i letë. Nuk është e vërtet. Ko ke pati njën në vesh me hi? E qetri shka më banë qetrin e pa amaru zoti me dala? Jo, a pika një vesh hi, a pika të dit du të me hi? Pika të dit du të me hi, e si të hi e pika të dit zatet të mrejnë edhe jetë. Ki vesh se le me dal, edhe a qetri se le me dal, ka në mirë pra puna. Po sa shtu hin as njën në vesh? Një shkak prej shkaqeve që sa shtu hin as njën në vesh është kjo. Se gjemati, hoxalarët, ulemat, mulmileti me kej strukturat e veta, hiq pa hetu kanë mrena harame. Harame të cilët na, nuk e kursajnë vetën me i cekë se cilët janë ato, për të mbrojt miletin. Njoni për neve për shembl. Shfar harami i ka himrena që nuk e len fjallën Allahut më deportu në ta? E thonë i ka i harami ka motës. I ka i harami ka motës, u kri. Se njoni prej neve ka deportu harami i alkoholit. Se njoni prej neve ka deportu harami i gibetit. Se njoni prej neve ka deportu harami i shpionimit. Se njoni prej neve ka deportu harami i mene malsijës. Se njoni prej neve ka deportu harami i drogës. Se njoni prej neve ka deportu harami i zinos.
E po mirë, njapi që ti va boll. Vetëm njapi që ti va është boll. Po gjithë këto janë havalet mëdhoja të miletit. Havalet mëdhoja të njeriut bashkohor. Ai me kaq gjonat mëdhoja të ndaluara i ngarkum, nuk mundet me ndëgju fjalën e Allahut. Fjala e Allahut xhelle xhelalu son gjon depërtim deri te zemra e tij. Shejtanu, prej cilësive të shejtanit, është me deportu me turinin e vetë në zemrën tonë. Si të me e preke zemrën. Mundohet me e preke dhe mata ne, deri sa ta shëndrojë në zez, ka thonë Imam Gazaliu me një libër të vetë. Deri sa ta shëndrojë në zez, deri sa ta nëzije kejtë. Si të me nëzije shejtani zemrën. Si të me nëzije shejtani zemrën. Ajo zemrë jonja nuk është gati me dalu fjallën e Allahut prej qetrës. Nuk është gati. Ju dokën fjallë njerëz dhe kejtë njajta. Thojnë tëne, kur të binë këti letë, thojnë populli. O gjallarët që spolon, interesant, këta s'ban me bo, se o gjallarët këta e kanë bo haram. E këshin bo halal. Do të thotë se, ajo zemër nuk ka mujt fjallë Allahu xhelle xhelalu me deportu drejt për drejti, me ditë se o gjallarët kur gjohës bojnë haram. Edhe o gjallarët kur gjohë nuk bojnë halal, pa ato shka bojnë, e spjegojnë halalën dhe haramin, a vusi i halalit edhe i haramit është Allahu xhelle xhelalu o pejgamberi. Do me thonë, nuk ka mujt, nuk ka leju shejtani që të deporton fjallë Allahu në zemër, njifët se ki haram i Allahut ka, ki halal i Allahut ka. Ka thonë në hadis, pejgamberi alayhi salatu wasalam, innal halale bejin, wa innal harame bejin. Halali edhe harami janë të veçuar, janë daluar, janë të njohur. Ka thonë, wa bejnehuma umurun mushtabihat. Ka thonë, wa bejnehuma umurun mushtabihat. Ka thonë, në mes halalit edhe haramit janë disa gjona dishimta me të cilën shumë shpesh shumë herë dishohet. Ka thonë, që qito? Wa man waqa fi shubuhati, wa man ittaqa shubuhat, faqad istabra li dinihi wa irdih. Ai i cili prej shibeve din me urujt, ai i cili prej dishimeve din me urujt, ai e ka mbrojt dinin edhe namuzin e vet. Wa man waqa fi shubuhati waqa fi al-haram, ai shka karan dishim karan haram. Ai shka karan dishim karan haram. Njoni prej neve është gati me pyet, këta qish me sqaru? Une kur mu i me ran dishim? Vete ka spjegu Rasulullah alayhi salatu wasalam. S'ka nevoj me lodh kokën. Ka thonë, kërra'i jera haule l'hima, yushiku en jaka fi, ala wa inna hima Allahi me harimu. Ka thonë, njeriu prej ju shiru dhenet për skajt gardhit njonit. Njoni shkon me dhenet për skajt gardhit. Kua është më mirë për mës me ran shibe? A ma larg gardhit me i rujt, a bash për skajt gardhit. Cëla ma me regull? Ma me regull, është larg gardhit me i rujt dhenet. Ka thonë, ma larg gardhit me i rujt dhenet. Ka thonë, pse larg gardhit? Ka thonë, ju shekuar njërë ka afi. Ka dishim se ndoshta njëna dele e zgat guhen të maton gardhit. Ka dishim, apo? Për me urujt që tash mës me ratër të ajo delja me të hinar të huj. Shka me bon pra? Prej gardhit me u largu. Prej gardhit, se të gardhit është dishimi. Të gardhit është dishimi. Të tavolina ku pijet alkohol mës mu ullë, tone makulaj e ki mu mbrojt. Ala wa inna li kulli melikin hima. Ka thonë, si cëllim rat, ka kufi. Kështu ka thonë Rasulullah s.a.s. Si cëllim rat, i ka kufi të veta. Qka ta mërë menja? A gjenë kufi qëtetit, nash pi për jash, nash pi mrena, a kanë qef ato asker, ti me shku për skajt kufi një dhënd Nikolot, bash për skajt telit, a kanë qef? Shi qo pra? Tërë të teli, ashe jotja dishim nuk ka. Tëri të teli, ashe jotja s'ka dishim. Po bash për dit për skajt telit, a ban? Një dit thojnë ti se ki dit një dit. Ditën dit shka të thojnë? Largo pak ma të nena, se këtu sanë regull. Tratën dit shka të bojnë? Tratën dit dirë, prej rovit gjuhësh, e në regull pra. Mirë vlavi jam i dashur, shfar të mësili ka në këtë hadith të madhë kështu, mos i ruj dhend të teli, shfar të mësili ka këtu për neve sot në këtë dersin e sotit, gjëmotin dërshëm. A gjithë të teli janë haramët, e që tash pra, zona ku ti do në miruj dhelet e tua, a ma gjanë është për skajt telit, a mrena, o borri i madhë shteti ku ashtë, ku a ma gjanë? Ma gjanë është mrena pra, e po të pysim që tash, pse ti e nuk po del kjo me modhja këton që shteti për shembull i ka 100.000 km katror, pse kjo s'po del ti e
po i shtirë bashkë të teli mikullot? Qka ka pra? Halalët, rruga, ku ne kullosim me halalët e Allahu Gjelle Gjelalu, a kjo është me e gjonë, a në të gjonët Allahu ku i ka bo haram, cëlla me e gjonë? Fusha e halalëve e gjonë o bura vlasnin dashur ndëruar musliman. Shqyqoni disa shembujt thjesht shumë. Allah e ka bo prej mishnave, e ka ndalu mishën e derit. Sa mishë e në halal? Qirë. Mishë i derit anë të teli. Sa mishë e në dunjoj e në halal a thu? Ska nevoj mi një. Gjemoti vetë, kur të shku të shpia, e analizon vetë. Prej kejt longjeve në dunjo, e ka bo alkoholin haram me kejt familjen e vetë. Sa longjë në dunjoj e në halal? Veç hinë duqanin tanë, në katoni cili mendoj se maj vogël piket duqaneve në dunjo është, këshira ati mere me men një shishe piv, edhe kejt longjët qera shka po ishe ataj halal, veç një piv haram. Bashkë që ati të teli për do me kullot? Mund të le arrove kejt dunjon që ati të ka mërësini? Allahu Gjelle Gjelaluhu wa Gjelle Sha'nuh, për me dit të gjona, për me dit me umbrojt, na ka spjegune për me të Kurani Kerimit edhe hadisit, prej cëllës gjo me urujt, prej cëllës gjo me u largu edhe mënirën si me u largu, mënirën, metodën, mjetin si me u largu, edhe mos shkot e gardhi, largo prej telit, ala wa inna li kulli melikin hima, wa hima, ala wa inna hima Allahi me harimuh, si cëllim rat e ka kufinin e vet, s'ka qef me e prek, nuk ka qef me e prek, ka thonë kufini i Allahu Gjelle Gjelaluhu që s'ka qef me e prek, janë haramët e ati. Kufinin që Allahu unë dhe ti nuk dërë me kalu, janë haramët e ti. Ka thonë, këtë gjon, mos prek. Mirë po, për me umbrojt prej këtive, qka duhet me bo? Për me umbrojt prej këtive, duhet me dit me umbrojt. Për me dit, duhet me shku në gjami gjumon, duhet me shku në shkoll, duhet me shku në shkoll fillore. Në shkoll fillore duhet me qenë landa islame prezent. Prezente duhet me qenë. Hoxha bashk me arsimtarët qërë, duhet me qenë prezent. Njoni ja mëson fëmijë matematikën, qetri ja mëson haramin edhe halalin. Tu e ditë se shkollat aneman botës me gjithë në botën islame janë shkolla laike momentalisht, janë shkolla laike unë moderne. Do të thot unë modern është si mos qetë feja haramin edhe halalin prezent në ta, a modern është si qetë halalin edhe haramin në atë shkollë. Duhet zbashku të gjithë që ne të ndërtojmë fëmijët e vegjël pin fillim në atë se çka ndalon Allahu Gjelle Gjelaluhu edhe çka nuk e ndalon. Prej kësaj do të dalë mjeku i cili kur të thamë javën e kalume, kur të hinë në operacion nuk hinë pa abdes, kur t'i kape briskat nuk i kape pa Bismillahirrahmanirrahim, duke dit thash javën e kalume duke dit se me atë brisk operacioni në ndërtesën e kuj do me prek, do me prek në ndërtesën të cilën e ka ndërtu i madhi Allah, e ati nuk ban me afrujo i pasër. Kemi thonë se edhe hajvanin kur ta presim duhet me thonë bismillah. Po njerin kjo qka donë? Kjo donë wa kur rabbi zidni ilma, të thot mjeku zot ma shto diturien, zot më ban të mundër që operacioni jem që ti sukses shumë. Unë po futëm me durët e mija me një ndërtes shumë të komplikume, të cilën ti e ki kompliku, ndërtesën të cilën e ka emnin mushkënia e zezë, mushkënia e zezë e cila medicina dit pas ditën e lajmëron se ende nuk e dim çfarë funksione krin. Realitet i dim disa funksione të cilit i krin, po shumicën e punëve që e krin mushkënia e zezë nuk kemi ardhur deri te ajo me pas se çka krin gjithsej. Mushkënia e zezë në të cilën në gjuhën arabe, me alfabetin arab shkruan të mrena, në mushkërin e gjdo krijeset zez shkruan në gjuhën me shkronjat arabe la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Pra në atë dhëm dhe me deportu mjeku me bresk thuj prej përjashta, pra tha la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Zot i dashur më ban të mundër që këtë operacion, në këtë objekt, në këtë operacion, në këtë organ modern të kaloj me sukses. Këtu është ajo perdja të cilën Allahu Gjelle Gjelaluhu ve Gjelle Sha'nuh e largën prej mjekut edhe me thit e vetë shkencor, me thit e vetë besimit e shaf problemin ma qartë. E shaf problemin edhe ma qartë. Një njeri
i cili e ka mësu për shembull mjekësien, edhe kalon me një operacion kompliku, edhe e mohon vlerat e diturijës për shembull, i mohon ato se s'ka nevoj për bismillah, pa i mjeku, a i hirurgu amerikan, aja bismillah po ban kur të ban zemrën operacia, a i sa të po bismillah, po që po deli sukseshëm, po burra këta na e pranojmë, a i po deli sukseshëm, por një gjas mund të pranojmë na, se nuk e dim hala mirë, sa ka ma sukses se suksesi ati. Këta s'mund të mohon kërkush, se a i që ka emnu atë sukses, halasa sos kul, halasa mëri kulmi suksesit, do të ketë insha Allah sukses pas suksesi. Francozët, ati gjalli që ja shkeli komën tramvaj, edhe ja prau prej kotit komës, ati ku minët abdes, edhe me një shpejtësit madhe deri në spital, tu e dit njerëzit se kam akti i maroj mo, koma veç, trupi veç, e preme, pishinës tramvajt, e muri ja kepi ndor. Ja ka kep komën ndor. 18 muaj e ka bajt kamën e vetë ndor, ja ka shëru komën poshtë. Kur a shkri shërimi i komës poshtë, e ka thirë mas 18 muaj me bë operacion, ja ka këthi komën venin e vetë. Ja ka këthi komën e venin e vetë, sot a i gjaloshi, lunë futbal e i ban këtë lojna si shok të vetë. Do thot, a është ki sukses? Kja është sukses shumë i madhë. Me qka a bo, pra? Me qka a bo? Ashtë bo me dituri. Na që në përmet Kurani Kerimit qëti këtu në këtë ras, shka po dojmë me pyt? Po dojmë me pyt këta. Kull hal jestawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun. Thuju o burra, se Kurani Kerimi thot, në krahasim me atë mjekun në Kairo, se cilit askerët e Egjiptit ja ka prej tramvaj i komën në Kairo, që ato gishta në ngurt e shinave tramvajit kanë metë, sot e ma dit, a i gjallis ka kom. Shoqi i vetë në Francë, shoqi i vetë në Francë pëllun futbal, edhe njoni ja ka prej tramvaj i komën, i kanë metë gishta në qatë vend, edhe njoni ja ka prej tramvaj i komën, pëllun top me kamën e vetë. Pra, kull hal yastawi alladhina ya'lamun walladhina la ya'lamun, thuj në Kurani Kerim në ajetin 11 në suratul Mujadala, Allahu Jalla Jalaluhu thuju njerëzve, a janë të barabart ata që e din edhe ata që nuk e din? A janë të barabart ata që din edhe ata që nuk din? Njonit prej neve ju ka prish sistemi nervor, ju ka damtu sistemi nervor. Një grua amerikane në medicin, të parën herë në histori ka arrit në vitin 1994 që një njeriut t'ja mbjell nervin. Gjëmotin dërshëm, ju thoni këto punës janë të hoqës, a i hoqëa, shka ka punë me nervat, me ata, insha Allah, mas një 20 vetëve, 30 vetëve, 40 vetëve, do të vinë do burra qerë këtë gjami, do të na faleminderojnë, insha Allah, me izin Allahu Gjelle Gjelalu, për këta që po e bojmë. Na e dim se këto punë gjëmatit toni vinë ranë, se gjëmatit jonë prej hoqës vajz prit, e konsiderojnë këta se kjo s'ka vajz, ne se kur kalzë hoqëa për abdesin, të mumin atë herën gojmë ma me sinceritet kështu. Sistemi nervor i është ndërtuar në njeriun mrena, në çdo njonin prej neve, në atë mënyrë që ai nuk kapët me shtin laboratori me këshirë, a rrita, a zvoglua, a startlua, a zbuta, a boj iftrasha, a boj hol, a nxeja, a ftof, nuk hin laboratorit. Për shembull, sukur gjakun, na i morin gjakun neve edhe e këshirin a gjë, leukocitët e ralla, hemoglobini 131, ngjira gjaku do me thonë shumë mirë, eritrocitët në këtë nivel, e qetri element, trombocitët mirë, këtë në regull, e shko pra se je mirë, tamam. Sistemi nervor nuk ka kështu, nuk ka qka me marë me shtin laboratori me këshirë shika halët, për atë shkak në shkencën e medicinës në botë, majs mrami, mas voni, kush ka met? Ka met dega e neurologjisë, e shka me bo, qish me artër të analiza, ka met mas voni prej gjitha landve. Me gjithë këta barabar një grua në Amerikë, një neurologe, ka arriti që një të smutit t'ja mbjell nervin edhe të funksionon. Do me thonë, ja ka njës, po jeton nervin, po funksionon, po ja krinë detirën ati. Këta, a më ne ban një mjek qetra, a ka bërë dikush dhe ritash jo? Thuj pra, me Kurani Kerim, a janë të barabart ato që e din një gjonë dhe ato që nuk e din? Nuk janë të barabart.
A janë të barabartë ato që e dini gjë, ato që nuk e dini, jo, nuk janë të barabartë. Do thuni se nuk janë të barabartë. Pra ne, gjemtë tonë, këto derse që po i bojmë që 3 javë. A di shka burra, a i ndonë një pak, kasë një pak të parë një kasur. A i libri. Ate që na po e lipim me këto derset, sot një javë dhe sot, prej gjemëve tonë të cilët kanë kaluna për bonkat e shkollës anë shkjo, se insha Allah, me izën e Allahu gjelle gjelaluhu vë gjelle shanu, në ardhëmëri, gjemët e tonë, atë shumë arsimit dhe t'i kushtojnë kujdes, atë shumë shkollimit dhe t'i kushtojnë kujdes, që edhe na në radhët e popullit tonë, të kemi kësi gjemë të cilët kalojnë, jo vetëm në sistemin material të njerit, po kalojnë deri të sistemi nervor, edhe jam bjellin nervin prej njanit, jam morin ndoshta dikuj, e jam bjellin qetrit, e kam për qëllim në alegorikisht, me amor njani prej neve nervin me amel qetrit, po insha Allah me izën e Allahu gjelle gjelalu, arrim deri të ajo që në përmet një elementit të cilin ne posedojmë, e kemi ndorën tonë, me arrit me azbut nervat njani qetrit, e na si të arritim me azbut nervat njani qetrit, e majmë qaqt mirë njerin tonë, edhe aqt but, jarujmë sistemin nervor, asisoj, sa që nuk ka nevoj me shku me ba transplatimin e nervit prej njeri, po njeri i ka të vetat, unë i kam të mija tike tuat, e hiç s'ka nevoj me aprish sistemin nervor kërkuj, ashtu që s'ka nevoj të ne me shku me asheru. Cëlla është me e mirë, a me usmu e me ushnosh, a mos më usmu. Mas miri, mos me usmu. Allahu gjelle gjelaluhu në Kurani Kerim ka thonë, a doni jo o njerë deri ditën e gjikimit, deri në fund, a doni me i rujt sistemin nervor mës me prish. Po ja Rabbel Alamin, kemi qef, ndëgjën e ilaqin pra, barnatori ashtë qel, sajdelia ashtë qel, a njeri që punon barnatore, gjithmonë ashtë kujdestar. Ka thonë Allahu gjelle gjelalu në Kurani Kerim, ala bi dhikrillahi tatma innul kulub. Përmendni mua, thuni la ilaha illallah, kur s'keni me qenë sistemin nervor, nërën nervore shqetsuar, asë njëherë. Nuk ka shenu në historien e sahabëve, radiallahu ta'ala anhu, me gjithë se historia e sahabëve ative është gjërësisht edhe imësisht e shenuar në historien e islamit. Po du me u tregu o burra, derin shfar hali është e shenu me historia islame e si dhe mos për generatat e para. Derin shfar hali. Insha Allah dhe të më gjoni mirë, lapë si muslimanve për para, ka shkrujt historien e sa ka qeni interesum mës me pështu kur gjo. Deri që të burra. Inshallah që ta që keni shtu kujdesin për këtë që ka të zja spjegoj, me muslimanët me lapsë që shemi marë, edhe deri ku jemi interesu mës me nafshtu asë gjo. Edhe shti ju vetë të në analizone shti sa punon lapsë ju. Hasë të Osmanin, kure kanë preje në shpijen e vetë të knu Kurani Kerim atë net, i ka gjo normale se i ka piku gjaka po. Ash e shkruar në mbi cëllën fjalë në Kurani Kerim ka piku pika e gjakut. Që ka piku pika e gjakut prej trupit ti po në cëllën, mbi cëllën fjalë ka ndodhë që i ka piku pika e gjakut Osmanit. E pra, mbi cëllën fjalë shti ka lëzohë, sa kullaj kjo me thonë të veç, ishte shenu, e në cëllën fjalë pra i ka piku. I ka piku pika e gjakut Osman ibn Affanit mbi fjalën, fese yekfike humullah, për juve bol do tjetë Allahu nesër. Mbi këtë fjalë i ka piku pika e gjakut prej briskit zullumqarve kër e kanë prejazë Osmanin, që atja konë të kru Kurani Kerim, fese yekfike humullah, për juve Allahu bol do tjetë nesër. Do me thonë që ma banët këta. Mbi këtë fjalë, edhe kjo, pra edhe kjo pik gjak i kukara, edhe kjo është krujt në islam. Shtitash në këtë moment, në këto momentet e reja që shti, në këto momentet e reja, lapsi për qëfar pun për përdorën këtë dita adhu. I muslimanve e kam fjallën, për shpifje, për biftane, për inxinjeringe, palidhje, për shkatrim autoriteti, për mbrojtje pozite, për mbrojtje të autoritetit personal, për çka dush thuj, veç për mënirën e mbrojtjes edhe rujtjes autoriteteve, edhe rujtjes islamit dhe fjallës, Allahu Gjelle Gjelalu veç për këta me pakit, kurse për qerat me shumit. Nuk ashtë shenu, pra tha shumë pozitiv, shumë precis ashtë shenu historia islame. A ka dhe një vla
i cili ka mujt me ardhërët e një flet e me lezu se filan sahabi ka qenë i smut prej sistemit nervor. Ska burat ndëruar, ska gjëmatin dërshëm. Nuk ka shenu se njoni prej sahabëve ka vujt për nervave. Nuk ka shenu se njoni prej sahabëve ka vujt prej zemrës. Po ndodhë dhe një arët e nasë mjekët e kanë qitë filonin rëngën edhe në filmin e ati e kanë nu vizorën. Kur ja kanë nu vizorën, kanë thonë zemrën e kitë hapun. Po pika, ka thonë ti ke punu shumë, pizar lamakit e kije. Pas ke punu pun të rana. Gjëmatin dërshëm, në popullin tona, ka njeri që ka zemrën zgjeruar? Ka me siguri, ka pi grave, ka pi burave. Ka punu pun të rana, apo? Ajda, për ngrenë dikush gjishtin gjami për i jabë një 5 minuta ko, me kaldu njëri prej neve, që mjeku i ka thone, ka hapë zemrën e hapër, shka ka punu? Për i punë vetrona, shka ka bon që ju ka hapë zemrë? Për me ngrenë gjishtin njëri prej njerëzve. Me kaldu, me vërtetu se ju ka hapë zemrë për i punë vetrona, duhet mu qu me mbrojt tezën se filan ajeti apo filan hadisi thot zemrë hapët për i punë vetrona. Këta më ne ban dikush? Këta se ne ban kërkush pra? E sahabës kanë vujt prej kësaj smuje. A i matë mi pra punë të rona tonë të tative? A i matë mi një punë prej punëve? Kush për ngrenë prej neve 1 miliard e gjimë zgjishtin me thonë, unë në këtë bot jam angazhu ma shumë se ato për qatë më ka ndodhë kjo problem. Kush për ngrenë gjishtin prej neve me thonë, zemra nuk hapët t'i punëve trona ore hoqë, po zemra hapët prej mërzijave trona. Kush për ngrenë gjishtin me kalzu se për Allah e ka dhonë babën, e ka dhonë nonën, e ka dhonë vlaun, e ka dhonë gruën, i ka dhonë 4 gjem, edhe dini pa dajen, edhe migjen me 5 gjem. Për islam e ka dhonë, për një dit të hudit, luftën e hudit, kush për ngrenë gjishtin me kalzu? Unë e pranoj shti, unë e pranoj se zemra hapët i mërzijave, veç nuk mund të pranoj se muslimoni ja lejon vetës mu mërzit, kur ka dhonë dishka për Allah, të në më ju hapë zemra, këta së mund të pranoj. I hapët zemra nonës teme, mutlak, se për një gjallë, për një qund vogël, për një qund madhë, gjithë më në jetë e manë kokën të poshtë e shka i ka ndodhë. Por, zemra nuk i hapët asaj nonës shamë, të cilës ja kanë qu telegramin, se 4 gjemë të ka dhuran Bejrut, edhe ajo ju thot grave kur të vinë, in kuntunne gjëne li të henneni fa ahlen bikunne wa in kuntunne gjëne li gajri dhalike fërgjëne. Grave ju thot ndër si të keni ardhë me përhajrë urdhëni hini mrena e si të keni ardhë me pak thani prapë. A i hapët zemra qësaj? Kjo ka problem me zemrën? Kjo nuk ka problem me zemrën. Ajo nëna bashkohore e cile ka gjallin e vetë në zemër, a i monin në shpinë. E ka gjallin në zemër, a besimin e ka të këpusët, asa i hapët zemra, asa i damton mushkrit, asa i damtohet e ista, e këni pa gjimë sa e grave me tistër kanë problem. Merë një grave, qëllin të neho shtini, ultrashall i thënë gjuhën e këtive për gjuhë, qëllin gjimë sa 70% me tistër kanë problem. Edhe popullë jone e këni një, kur nuk thot që të rësen, e ma plase bre tistën. A thot që të tistën ma plase. 25% kanë gurë në tistën. Pse kështu a thu? Qka kanë ndodhë? Qka për ju ndodhë grave tona? Po ato grate tona, a mës kanë hinë me drese. Ato grate tona, a mës kanë shku me ngulli gjerata. Ato grate tona, a mës kanë kalu në universitetin e Ezherit. Ato grate tona, a mës e knojnë 98% Kurani Kerimin. Ato grate tona, a mës janë 90% ative shka i dinja 200 hadise për nga merit. Ato grate tona, a mës kanë prezentu helbet ligjerat pas ligjerat. Jo. Asër, burat e tonë, mës kanë qute shpia për gjami e shdo fjallë që e kanë mudën e herë. Kësimit për gjumoha, bo buka. Jo, alasa, bo, ko ha momi një konë të rishti që si ki bo bukën. Gutu në vend, sofrën më në herë.
ku mos me i plas, edhe amla i plas, jo veç e jefta. Edhe amla i plas, me gjithë tjetën bile. Bile, pak janë, po, o burë, ti po të regoj kështu pra, ti një dit verës, hu një dit, kur të ka dal megla e bresh një mbi bereqetet e tua, edhe je vërtetu se kjo megl, nuk ka bash qashtu, pi kësaj do të bije diçka keq, ato ka ngushtu shpirti, apo e pranon se je kon ngusht, apo? Shka ta merë menja, ti gjithmonë qasi megle për minirof të Allahu Gjelle Gjelalu. Gjithmonë qasi megle, sa herë këshire hazër me janis breshni, pa qetër mu mledhë gura, ato dikun mledhën, ka qenë, prej mëshirës Allahu Gjelle Gjelalu, prej rahmetit ati që ka kriju aj një gjoj e ka emnin thatë në dim dhe të nëzorë, runa zot, mës me pas ndodhë që me umledh aj fe bërloki me një vend dikun e me him jekët me pre me qit jashtë me kur talis pëmën, aj shka u thake a thu që tërsen, kejt pëma do të thake, do gur elhamdulillah që mledhën njës edhe ju ka gjetë medicina i lash mi hek, se mës me pas me umledh tjetën ndokët grave prej këtive meglave ju këshin mledhë në tru ato gur. Prej ka ndodhë këto, e bura pra, kur të kalojmë sistemin islam, kur të harrojmë sistemet qera të cilët po na lavdrohen se ja kemi dhonë fjallën gruës nase se ka pas, ja kemi dhonë të drejtat gruës nase si ka pas, i kemi ba asaj 8 mars, i kemi ba asaj 7 september, ja kemi në gjitë emnin bile hala me interesant maj linda, ja kemi në gjitë emnin qist kishe qefti, ndëruar vllav, të ndëruar gjemat, pre asaj dite e të knena, e isa ka zonë me u angazhu me te për se sa për shkashe e ndërtuar. Për shkak, po shka me po pra? Ti kur ti këthemi sistemit islam, edhe të edukojnë vajzën tojnë në si pas ati, nona i ka thonë qikës vetë, a ditë që për e përcel. Bio, urdhënot daju prej shoqeve tua pak. Eja me një dhomë veç unë edhe ti. Kshilat e fundit, nona bijës që për e qëtë prej shpije. Kshilat e fundit, kshilat e mram, e thonë bio, ndëgjo. Ti po del sot prej asaj shpije që në të e rritë. Po del prej qerdhës që baba edhe nona as një herës të kanë mërdhit. Po shkon me një shtëpi ku me ato njerëz as një herë bash nuk je ullë. Ke him do të hish prej sodit me një qerdhe me jetu për me një njeri për të cilin kur as një herë gjons ka mësu. Pra, porosia ime ashtë që ti të bash tokë ajo aj prej nderit dhe respektit dhe të bëhat qil. Pra bia ime, kishe kujdesin në shpijen ku përshkon, kishe kujdesin në shtratin që dhe të flinsh, mos të përlangësh me gjonat ndita, kishe probleme me respektin e njerëzve ku përshkon, e tash këto këshillat e mesit dhe ndigjojsh ti, do të kalojsh një jetë që shash Allahu i knoqën, kështu qikën e ka eduku nona. Djalin, Islami kështu e ka eduku. Ka thonë ta gjojsh një robë kur të martohesh, e cila ashe eduku me prej qasaj nonës, që ta sisoj, e cila kur ta shiqojsh, kur ta shiqojsh, knaqësh që po e shep. Kur t'jevnohesh në te, nuk i ban zullum. E kam për qëllim, kur ta shiqojsh gruën, t'jesh i knaqër që e ke. Po kur t'jevnoje dhe një herë, mos t'i banjsh zullum. Që si jetë e kush jeton, a plase e sta bura? E që tash prapë ju kalzojme dhe njëherë që plase e sta ndrishe. Bio nona. Bio. Shire nona. Po del pi shpije. Shire. Pi nesër e ta nena. Si mës ti mirësh kejt po datkat. Edhe frenat e asë shpije ndur të tua, kur fal mës të koft. Kur halal nona, tam ligjinit halal mës të koft. Si mës ta mirësh kejt ndorën tona e gjemënjare, mës i let qap me po. E pi kur me anito i bi, pi nesër se si ta vanojsh një javë, tëne kur gjomosën ban, pi nesër, më njëherë. E tëne bura, ato burat e ati, ato mandate a ju shkoja, jo, edhe ato mandatin e vetë dojnë me mojtë, edhe kjo mandatin e vetë do me morë, tëne njës problemi i gurve. Tëne njësin me dhanë me dhinë bubrek shumë herët, tëne njësin me dhinë veshkët shumë herët, për shkak se kemi dalë prej sistemit, na që vajzë ato në ka thonë a gjë, na të fe pisi, na të fe pisnije,
Ka thonë, unë ka marrë këtu të ju me jetu në soazat e sistemit demokratik, edhe unë për këtë punë kam gojën qenë, kur kush mu e gojën se në më mshin, edhe këto fjali ja folë të dalë për dere dhe dere në ngrezli. Sistemin demokratik e pra kunatave, e bijave të cilët kanë me shku në familje, ative bijave të cilët kanë arë, të i përësis pra, në cëllin sistem për jetoni pra të kurita e petkave me kunatën. Hajde, kika të engra derën të dalë sistemi demokratik, kika. Të kunata, të kurita petkave ati, ti i ta bletën disode, mu një pasjetësode ma bletën, po ti ti blejnë, ti ki vak, se ti po ti blejnë dit, ti i bletën sapun, mu së mblejnë, që në mu kishta që mu kanë bone, pasode me sapun, mori ti me pas pone mira, ti atë babën tanë se kishta atë shqyki. Kjo e cëllit sistema që kjo atu. Kjo është e sistemi të ative të cilët në qilë kanë jetu para Kurani Kerimit, e mas Kurani Kerimit po jetojnë me neve në tokë. Kjo është e ati sistemi. E sistemi djallëzive, ka jetë e sistemi të shejtanave. Në sistemin islam nuk ka kësi punë. Allahu gjelle gjelaluhu, gjelle shanu, neve na ka mësu drejt për zdrejti, pa ndërmjetësus në Kuranin e Allahu gjelle gjelaluhu, gjelle shanu, njës disa sure, njës disa qindra ajete në sistemi gruja që shjeton në islam. Edhe na ka kalzu se unë qertë ja kanë marrë drejtat kësaj, unë ja kam dhonë Kurani Kerim. Qertë ja kanë marrë drejtat, unë ja kam dhonë Kurani Kerim. Kur jam këtu për du me tek një gjo papëlqishme për popullatën aktuale. E papëlqishme për popullatën aktuale. Të tekrar, jo për kejtë popullatën, po për një pjesë popullatën se letë mendojnë se e din më mirë. Ato njerës që po kanë dëshirë, me sigurisë dëshira ative dhe jo një pajtohet me një kolosekhin. Ato që po kanë dëshirë femna mos shqiptare, femna jonë të shkollohet. Edhe thojnë se për shembull, pashami duhet më shkollu. Aja kanë dhonë një drejta, aja kanë morë. Por atëherë mos të akuzohet feja ju lutëm. Mos të akuzohet islami ju lutëm. Mos të akuzohet predikus të islami ju lutëm si gjemot. Pra para se të shkollojmë ja kemi morë një drejtë. Nuk shkollohet. Zora me deportu. Ka gjennet edhe gjehennem nesër. Njerëzit i kanë sit largë. Njerëzit shiqojnë ma largë se sa shiqojnë disa njerëz. Thojnë mirë, ketë po e fitoj sot. Atë qëtërën kush ma jap nesër. Qështu thojnë njerëzit. Po ju spjegoj haptës se i leti që kja është pra. Njerëzit thojnë, këta po e fitoj, shkolla në shkollë, shkollën po e bajnë, punën po e bajnë, stazhin po e bajnë, pensionin po e bajnë. Pjesë vdekjes e tanena kushëm organizon. Prej vdekjes tanena kushëm paguën, kush ma jap atë qëtërën. Qito njerëz shka thojnë, pashami salma vesh në shkollot. A kanë mundësi që tash me ingrejnë dorën me thonë, po, na jemi ato shka fusim gjennet nesër, vesh në të hecet e para. Na jemi ato shka mbrojnë prej gjennemit nesër, vesh në të hecet e para. A kanë mundësi me bon këta? Jo, kush e pas ka pengu femrën prej shkollimit? Për qatë femne a jona është e pa ditur. Kur është femne a jona e pa ditur, burat e tonë janë pa ditur. Sa mo abet shumë, se elementi më më rëndësi, elementi kryesor shoqëria është gruja. Ajo pra, ajo ndërtesa me 10 katë, e cila mendojnë njerëzit se inxinjer duhet me pas për me ndërtu. Inxinjer duhet me pas. Unë mendoj se për me ndërtu njeri gruja duhet me qenë e shkollume. Inxinjeri për me ndërtu njeri qnosh është gruja. Ajo duhet me qenë e shkollume. Ama duhet me aplotsu kushtë. Duhet me u boj i but. Njoni prej neve me thonë, kjo neve nuk na pengon fare. Asë një moment, kjo neve nuk na pengon fare. Ajo që fare doje, qishti këtë thonë faja asaj, që ashtu në të hetë si përzina, veç në të bënë të shkolluar, veç në të dije, ta dije shka nga koroni, ta dije shka nga shadisi, ta dije shka nga fizika, ta dije shka nga kimia, ti dije kejta gjonat, edhe tjetë e mbuluar me nderin, për të cilin Allahu gjelle gjelaluhu gjelle shanu për atë ka folën Kurani Kerim. Nuk ka ajet i cili thot gruja mos shkollohet. Nuk ka hadis i cili thot gruja mos shkollohet. Po ka ajete dhe hadise me qindra e mija të cilat thojt, ajo duhet mbrohet. Ato çka duhet ta mbrojnë jemi ne. Ato çka duhet ta mbrojnë janë muslimanët. Njoni prej ative është burri asaj i cili me siguri se hijen, edhe hijen e vetë kur të hecë e ka moshkull. Duke e ditë se femna e ka dhe sistemin qelizor femnor, edhe fjallën e ka femën, edhe zonin e ka femën, edhe hijen kur të hecë për rrugë e ka femën, pra ka nevoj me jetu në një hije më trash pak, hija me trash e cila e mbron atash. Burri asaj, edhe familja asaj, edhe nderi asaj i studiuar në suazat e islamit, në suazat e bazave fetare islame, edhe nas një fe qëtër, veç islamit, nas një regulore qëtër jashtë e islamit, nas një kultur qëtër jashtë e islamit,
Nas një shkollë qëtër jashtë e islamit, se ka kjo jetë ashe ndame në di pjesë. Ashe ndame në para jetë, edhe ashe ndame në jetë. Para jetë dhe me thonë që kjo nashka po e kalojmë sot, kurse jetë dhe me thonë preja ditë, kur në gjallë para Allahu Gjelle Gjelalu e derin pa fund. Pra nuk jemi arë këtu nuk kemi arë këtu me jetu edhe me met, po kemi arë tranzit, kemi arë musafir, kemi arë me falë namazin e shkurt, atë që do të knaqemi do të falim nesër insha Allah, në mënirën ne që shdojmë para Allahu Gjennet, e kjo jetë nuk ka që spjegoj njerëzit që shtu sot po duhet, një me që shtu sot po duhet pregadit për nesër. Duhet me qenë asisoj pra, e sot mja me konë dorën tonë, edhe ajo nesër shka do të vene në fitimin tonë. Kja është programi islamit. Sot shka kemi në dorën tonë, nesër fitimi prap në dorën tonë. Për këtë punë ka darë ato shka janë musliman këtë botë. Jo me fitu nja me hup qetërën, se nesër nuk na paguhet, a nesër është ngatë. Nesër është ngatë. Pra edhe një herë ju lutëm të kuptohemi, Allahu Gjelle Gjelaluhu për burat, edhe për femnat Kurani Kerim ka thonë, Kull hel jestawi alladhina ya'lamun wal ladhina la ya'lamun, nuk janë të njëjtë ato që e din edhe ato që nuk e din. Pra ajo që ja mbjellin nervin njeriut me një spital, prej spitaleve të Amerikës, ka grua. Apo dash ka me qenë shkolluar. Ajo gruaja që burrat terin 3 muaj, kaluan me kuaj edhe me deve, derisa i uran shputat deveve me shku me vetë për një hadith, ishte grua. I kishtë transmitu 2210 hadithe. Emnin e kishte Aisha. Pra ishte në nivelin më të lartë të shkencës. Emnin Aisha e kishte. Nuk pami kundra shkencës të miremi vesh për gjithmonë, po pasmi ne kundra çrregullimeve. Pasmi kundra apetiteve të njerëzve, ku e futin dorën duke i të ditë se po i bojmë nder, anderin ja morin një njerit. Kja është rregulloria e islamit, ku na nuk guxojmë, nuk na lejohet as që e japim vetës drejt me shti dorën agje ku nuk kemi punë. يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات. Allahu Jalla Jalaluhu wa Jalla Shanuh ka thonë ato të cilët janë besimtar, me kusht janë musliman. Me kusht janë musliman. Dietarët jo musliman, të cilët i kanë kontribu kësaj bote. Edhe na kemi thonë 100 herë prapë përsërisim. Ata si të ketë nevojë përsërisim, se dietarët jo musliman, të cilët i kanë kontribu kësaj bote, dobit e kontributit vetë në këtë botë i kanë pa. Dobit e kontributit vetë në këtë botë i kanë pa. Për shembull, Saharovi e ka bo bombën biologjike, e ka bo. A ka qenë kontribut, as ka qenë kontribut, ashtë tem në veti. Me vetë mua personalisht, unë nuk kisha thonë se Saharovi ka bo kontribut me bombën biologjike. A i shka ka bo? E ka bo shkatrim. E shka bomba biologjike? A me nëgji me havëllash, ajo? E ka bo bombën biologjike me shkatru miliona njës për një herë. Shka pas ka bo, pra? Për shka ka na pregadit, pra? Idiot, mujtësh mi thonë. Ama duhet mi thonë shkencëtar se ka bo qetri. Për e sapët se rezultati asoj bombe shka është, idiot matma shka po do mo? Ka pregadit bombë me mit njeri. U kri. Njeri shka është a për ta mit, a për ta ngrit? Jo, njeri është për ta ngrit, e jo për ta mbit. Pra, Saharovi e ka bo këta. Tamam. E ka mor në bilin. E ka mor. A ka ditën e kiametit shka me mor mo? U kri o bura, e qartë si loti. Janë mledh jahudit botnor, opinioni jahud botnor, i ka thonë Saharovi te me neve ka, për bombën biologjike, që e ki boti, që urdhën Nobeli jote, që dhurate a jote. Tama. Ditën e kiametit qka ka? A ka arsin këtu di shka s'ka tërët kur gjo, u kri, së me Saharovi në bitisëm. Po aji që e ka bo me zgjidja aksar, aji që e ka bo gjamien e pengamerit 16 hektar, edhe e ka bo me 2 bilion dolar masraf, aji që e ka bo gjamien e haremit Mekka, edhe ja ka kushtu një vend 376.000 metre katror, do të thot 36 hektar, 37 hektar e 6.000 metre një gjami, a i ka dhonë dikush në këtë botë dishka. Hala si ka dhonë kërkush, selam aleikum. A i që e ka bon qabën edhe më në fund ka thonë, Rabbena taqabbal minna innaka anta as-sami'ul alim. Zot, ma prano, ban ma kabul. Nuk ju ka da në belmo. Nuk ju ka da në belmo. Rasulullah a.s. i cili i ka vu kej shkollat në rozullin të kësor. Themelusi i kej shkollave sot që i gëzën kjo bot, është Muhammed Mustafa a.s. Në të qaj njerëzit drasa, letë, fetrane, a shka të dojnë në të qaj, ne kemi mundësi si të dojë dikush me organizu një tribun veç këti dersi, me ja vërtetu njerëzve për çdo argument, 1000 argumente, se themelusi i shkollave në këtë bot
të gjitha shkollave pa marrë parasysh është Muhammed Mustafa sallallahu alaihi wasallam, edhe në të njëjtën e mbrojmë tezën me argumente se aja është mësuesi më i madh absolut që në këtë tokë ka dhënë mësim. Aja mësuesi më i madh në këtë tokë që ka dhënë mësim. A ka marrë Nobel? A ju ka dhënë një dhuratë në këtë botë? Ja, Muhammedit nati që këta varën qaf, a ka marrë medalë? Jo, nuk ka marrë medalë, se medalë ati i varët nesër. E cila medalë pra i varët nesër ati? Në ditën e gjikimit, kur të dalmi të gjithë para Allahu Gjelle Gjelalu, të gjithë në kom, zotria me balë në tokë. Të gjithë në kom, zotriju a.s. me balë në tokë. I thotë Allahu Gjelle Gjelaluhu, ja Muhammed, ërfa ra'zak, ngreje kokën, ja Muhammed. Rasulullah a.s. mësuesi i gjithësisë, a dit djetarët, a ka dhe një njëri që ka mundësi me në afru një fjallë të butë spaku me në thonë se a dit e Franklini dhe të bojë një punë. A ka mundësi dikush dhe me në thonë se Sokrati do të lajmërot a dit i gjallë. A ka mundësi me në thonë dikush se Platoni do t'ju thoje Allahu Gjelle Gjelalu, unë kam kontribuja, kam lonë popojve mas 100 libra e ka emri Republika. A ka mundësi kjo me ndodhë? Jo, nuk kanë dita e aktive punëve. Nuk ka dita e aktive të qërimeve të tjere sapëve, vetëm zotriu me balë në tokë të gjithë njërzia në kam. Allahu Gjelle Gjelalu do të thoje, ngreje balin o Muhammed, ngreje balin, qohu lartë, do të joja Rabbel Alemin, deri sa nuk më premton se ummetin tem më ke fat. Thot Allahu Gjelle Gjelaluhu, ja Muhammed, irfa, ushfa, tu shaffa, që ban shefat, se shefatin për të japni, që kjo është medala. Për kësi medala me ndonë burat. Jo për asishka je bojnë gjiksin sarin këtë dunjo e trishtojnë një popull 20 milion, mas 10 viteve, 15 viteve, ja grin halkin vorin me bager, i thoi nuk pas ke qenë gjo. Jo si medale ku kultet edhe për mendorët marohen sa një shleper me ngrejt tërma si qeni, kur rin ullëm e maj smrami i lidhë zingjiri edhe ngreja në për qitet. Jo kësi medale, të mlajt nuk bojnë kësi punë. Të mlajt në momentin e duar, në momentin me rëndësi, kur qerve me të vërtet ju ndihmojt, që atëherë të regohen se janë të mlajt. Që atëherë të regohen se janë të mlajt, Allahu Gjelle Gjelaluhu vë Gjelle Shanu, për atë shkak edhe në këtë bot, edhe në botët qëtër, në ka kalzu se të mlajt dhe tjenë, ato shka unë dhe të thëmë se janë të mlajt, e jo ato shka do të thëjnë vetës se janë të mlajt. Pra të mlajt janë ato shka Allahu i ka nuk ka thonë, واتخذ الله إبراهيم خليلا. Ibrahimin unë e kam dost, ka me dost tëri ditën e kiametit. Ka thonë, wa kellama Allahu Musa teklima, kam fol me Musën me fjal, ka me i zotëri deri ditën e gjikimit. Bar rafa'ahu Allahu i lejh, Isën ka thonë, kam ngrit në madhrien time më të madhe, ka me zotëri tëri ditën e kiametit. Allahu Gjelle Gjelaluhu wa Gjelle Shanu e ka shpëtu Nuhin, ka thonë bismillahi me gjëraha wa mursaha hip khudh min kullin zaujajin ithnejn. Nuk pështon kush bash postije sot meri femën e moshkull, cëli ka pështu a djalja Nuhi, cëli ka pështu është qëtër mesele, po është meselja se cëli ka dash me u tregu i madh. Nuhi ka dash me i tregu se sot po filitet për modesti, djali ka thonë se awi ila gjebelin jasimuni min el ma, unë e hipin kodër, e mbështojnë kodrat për jujit. Mbështojnë kodrat për jujit. Kish pas bon me në gjalinuit, se do të bon zërzele e durësit edhe e peqinës, e këpa pështona i në kullëm shpijës. Qështu e ka para paj me dvetën? Fa o biri jam, la asim e ljaume min amri rabbi. Nuk i men punë, nuk matën me kiasin tanë, me analogjien tonë, po matën me kantarin e Allahu Gjelle Gjelaluhu vë Gjelle Shanu. Ki uji për të cilin flasun nuk do të ketë punë me kodra. Kodra do të jenë zero për këtë. Hip në një, ashko, tamam, selamu alikum, u kri, u bitis punë ati. Qështu pra, bitisën punë të ative. Shka kanë thonë se jemi të mdoj, sëkur shka bitis, janë bitis punë të gjallit nuit. E kanë kohën e dur, edhe cakturë dhe morin fund. Të mdajt jesin për gjithë mund të mdaj. Ashtë për ta përshëndet edhe fjallët e fundit, një njeri filozof, shkencëtar, historian, shka të dushtuj, evropian, ashtë nuk ka musliman, e ka bo një liber, kemi thonë një ditë motim duket, 100 personat mdhaj të studiuar, më të parin, e ka vu e emnin Muhammed a.s. e thonë prej më të mdhajve ashki.
më i madhi prej të mëdhajve. Pra dhe njerë po kthehem po them se i madh është ai që Allahu ka vendosur që të i madh, i vogël është ai që Allahu ka vendosur që të i vogël. Lillahi al-Fatiha.